We move the clock forward. Organizata Buletini e Shkencëtarëve Atomik lëvizi javën e kaluar krepat e orës së tij simbolike për të treguar se sa afër vetë shkatrimit është njerëzimi. Organizata përmendi agresionin rus në Ukrainë, tensionet bërthamore dhe ndryshimet klimatike si arsyet kryesore. Departamenti i Shtetit thotë se Rusia po shkel traktatin e ri Start, i cili kufizon numrin e mbushjeve strategjike bërthamore që mund të dislokojnë Shtetet Bashkuara dhe Rusia përmes raketave toksore, detare dhe bombarduesve për lëshimin e tyre. Shtetet Bashkuara thonë se Rusia nuk po lejon inspektimin e objekteve të saj, siç e kërkon traktati. Por zëdhënësi i Departamentit të Shtetit thotë se Rusia mund të rikthehet lehtësisht tek zbatimi i marrëveshjes. There is a clear path for returning here. Ekziston një rrugë e qartë për kthimin. Ajo që Rusia duhet të bëjë është që të lejojë inspektimet në territorin e saj, ashtu siç veproi për vite me radhë sipas traktatit të Restart dhe të marrë pjesë në takimin e Komisionit Konsultativ dypalësh. Asgjë nuk i pengon inspektorët rusë që të vinë në Shtetet Bashkuara dhe të zhvillojnë inspektimet. Zyrtarët rusë i kanë fajsuar Shtetet e Bashkuara duke theksuar mbështetjen e Washingtonit për Kievin, ndërsa Ukraina përballet me agresionin rus. Në gusht, Kremlini pezulloi inspektimet amerikane të objekteve bërthamore ruse, por nga ana tjetër, zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se Rusia ende dëshiron të jetë pjesë e traktatit. Pavarësisht se sa trishtueshme është situata aktuale, ne mund të spekulojmë për të ardhmen. Ne e konsiderojmë si shumë të rëndësishëm vazhdimin e këtij traktati. Për momentin ai nuk është i zbatueshëm, por ndoshta në të ardhmen. Përndryshe, Shtetet e Bashkuara në fakt e kanë shkatruar kuadrin ligjor. Richard Woods, drejtori i Qendrës për Analiza Politike Ushtarake në Institutin Hudson, i tha Zërit Amerikës se ka disa arsye se pse Moska mund të jetë duke shkelur traktatin. Në rastin më të mirë, Rusia po përpiqet të kërkojë lëshime të tjera nga Shtetet e Bashkuara, ndoshta të inspektojë më shumë sisteme amerikane. Në rastin më të keq, Rusia po mban peng procesin e kontrollit të armëve strategjike, karshi agresionit të saj në Ukrainë. To the Russia-Ukraine war. Rusia gjithashtu ka refuzuar përjashtimin e përdorimit të armëve taktike bërthamore në Ukrainë, çka ka ushqyer frikën globale për një katastrofë bërthamore.